Përshëndetje klasa 8, uroj së pari t'jeni mirë ju dhe familjarët tuaj. Bashkë do zhvillojmë orën e matematikës dhe sot kemi për të marrë temën llogaritja e probabilitetit. Në fund të kësaj ore mësimore, ju duhet të jeni të aftë të përkufizoni ngjarjet një lloj të mundshme, si dhe probabilitetin teorik. Të gjeni probabilitetin teorik për ngjarjet e dhëna, të përkufizoni ngjarjet e kundërta, të gjeni probabilitetin e ngjarjes së kundërt të një ngjarjeje të dhënë. Le të shohim situatën nxani. Në ngjarjet hedhja e monedhës dhe hedhja e zarit, cilat janë rezultatet një lloj të mundshme? Të gjithë keni provuar dhe keni luajtur duke hedhur monedha dhe dini se ajo ka dy mundësi për të rënë. Ose do të bjerë lek, ose do të bjerë shtep. Hedhja e monedhës që bëhet është ngjarje që ndodh, ndërsa bie lek ose bie stem i kemi quajtur ngjarje një lloj të mundshme. Sepse ato kanë të njëjtën mundësi për të rënë dhe janë ngjarje të cilat nuk mund të ndodhin në të njëjtën kohë. Probabiliteti i një ngjarjeje tregon matematikisht se sa mundësi ka që të ndodhë një ngjarje e caktuar. Për ngjarjet një lloj të mundshme, sikurse pam dhe bie lek apo bie stem, ne përdorim probabilitetin teorik, i cili gjendet si raporti i rasteve të favorshme me rastet e mundshme. Për të gjetur probabilitetin teorik të një ngjarje të caktuar, ne ndjekim këto hapa. Fillimisht shohim se cilat janë rastet e mundshme, pra sa mundësi ka që të ndodhi një ngjarje e caktuar. Për shembull, bie lek, bie stem janë dy raste që mund të ndodhin gjatë hedhjes së monedhës. Atëherë, fillimisht, ne gjejmë hapësirën e rezultateve të cilën e shënojmë me H dhe konkretisht gjejmë numrin e saj, N në H. Më pas, gjejmë numrin e rezultateve të ngjarjes A, pra ato raste që unë dua të ndodhin, ose ato raste që më favorizojnë, do të vendosen tek N-ja e A. Duke kryer raportin e këtyre dy rasteve, ne do të gjejmë dhe probabilitetin e ngjarjes së kërkuar. Pra probabiliteti i ngjarjes A është rastet e favorshme përmbi rastet e mundshme. N e A përmbi N e H. Le të marrim një shembull. Në fjalën matematika, cilet rastësisht një shkronjë. Sa është probabiliteti që të zgjedhim shkronjën M? Duke ndjekur hapat e mësimit, do të kishim N-ja e H-s do të jetë 10, sepse ka 10 shkronja fjala që ne kemi zgjedhur. Sa do të jetë N-ja e A-s? Tek A-ja janë ato raste që mua më favorizojnë. Duke qenë se duash të zgjedhim shkronjën M, do të shoh se sa M ka në fjalën matematika. Atëherë rastet favorshme do të jenë 2, pasi në këtë fjalë ka 2 M. Bëjmë raportin N-ja e A-s mbi N-ën e H-s, do më thënë 2 për mbi 10. Gjithmonë në thjeshtojmë probabilitetin dhe në këtë rast probabiliteti ngjarjes A është 1/5. Ajo që ju duhet të mbani mend është që probabiliteti është një numër nga 0 deri në 1, duke përfshirë edhe 0 dhe 1-shin. Pra ai nuk mund të jetë më i vogël se 0 dhe nuk mund të jetë më i madh se sa 1-shi. Në qoftë se një ngjarje e ka probabilitetin të barabartë me 0, atëherë ajo është quajtur ngjarje e pamundur. Ndërsa ngjarja me probabilitetin 1 quhet ngjarje e sigurt. Ngjarjet të cilat ndodhin rrallë e kanë vlerën e probabilitetit një numër që është afër 0-s, ndërsa ato që kanë shumë mundësi të ndodhin e kanë probabilitetin shumë afër 1-shit. Le të rikthehemi edhe një herë tek shembulli i marrë në fillim të temës, atje ku ne hodhëm një monedhë e cila ka mundësinë të bjerë ose lek ose stem. Këto dy ngjarje, bie lek apo bie stem, quhen ngjarje të kundërta. Ngjarjet të kundërta janë ato të cilat nuk mund të ndodhin njëkohësisht, ose ndodhja e njërës përjashton ndodhjen e tjetrës. Pra, ose do të bjerë lek, ose do të bjerë stem. Nuk mund të ndodhi njëkohësisht edhe lek edhe stem. Prandaj këto dy ngjarje janë të kundërta. Ose për shembull, kur hedhim një zar, bie numri 3, nuk bie numri 3, janë ngjarje të kundërta me njëra tjetrën. Ngjarja e kundërt e ngjarjes A shënohet A me një vizë lartë.
Shuma e probabiliteteve të dy ngjarjeve të kundërta është 1. Prandaj shkruajmë p e as plus p n as me v barës me 1. Ne të rikthehemi në shembullin ku morëm fjalën matematika. Ne famë se në ngjarjen zgjedhim dy shkronja, sa është probabiliteti që të bjerë shkronja m, gjetëm që ishte 1/5. Atëherë zgjidhet shkronja m dhe nuk zgjidhet shkronja m, janë dy ngjarje të kundërta. Dim probabilitetin e ngjarjes së parë që e gjetëm 1/5, duam të gjejmë probabilitetin e ngjarjes tjetër. Duke qenë se janë ngjarje të kundërta, shuma e probabiliteteve të këtyre ngjarjeve është e barabartë me 1. Kështu që probabilitetin e ngjarjes nuk zgjidhet shkronja m, ne mund ta gjejmë si 1 minus probabilitetin e ngjarjes a. Në këtë rast do të kishim 1 minus 1/5, pra probabiliteti që të mos të zgjidhet shkronja m është 4/5. Përveç këtyre shembujve, ju mund të ndiqni edhe shembujt që keni në tekst në faqet 215-217. Shpresoj që tema e sotme të jetë e qartë, edhe pse një pjesë e materialit që ju sapo dëgjuat ishte edhe përsëritje nga vitet e mëparshme. Për të përvetësuar më mirë temën e sotme, ju do të punoni të detyrë klase ushtrimet nga 1 deri tek 5 në faqet 217-218 në fletoren e klasës, të cilat do t'i diskutojmë së bashku gjatë orës së mësimit. Kurse detyrë shtëpie do të punoni ushtrimin 6 dhe 7 në faqen 218 në fletore, 8 në 9 do t'i punoni në libër, 10 në fletore dhe 11 në libër. Për çdo paqartësi ju lutem më fazitoni të më pyesni gjatë orës së mësimit. Bashkë dëgjohemi orën e ardhshme, deri atëherë urojeni të gjithë mirë dhe kujdesuni për veten. Ju përshëfoj.